Një bibliotekist është lënduar në vendin e punës në Fakultetin e Edukimit të Universitetit Fehmi Agani në Gjakov, pasi një orendi i ka rënë mbi trup. E lënduara, femër e moshës madhore, është dërguar për trajtim mjekësor në Spitalin Rajonal Isa Gresta. Mjeku i emergjencës, Dr. Skender Fetahu, ka bërë të ditur se ajo ka pësuar lëndime në kokë, por gjendja e saj shëndetësore është e lehtë dhe jashtë rrezikut për jetën. Vjen një pacient me lëndime të kokës, pacienta thotë që ka rofti i librave në kokë, kryen ekzamenimet e nevojshme, kryet edhe CT-ja kokës, cila rezulton pa lëndime serioze të kokës. Rasti është konfirmuar edhe nga policia e Kosovës në Gjakov. Sipas zyrtares për informim Vlera Krasniqi, sot rreth orës 10:15 është raportuar për një lëndim në vendin e punës në rrugën Normalja, në objektin e Fakultetit të Edukimit. Policia njofton se lëndimi dyshohet të jetë shkaktuar sipas erozimit të një orendie të brendshme. Një sit relevante ka dalë në vend ngjarje dhe janë duke ndërmarrë të gjithë hapat e nevojshëm lidhur me këtë rast.